Në bashkinë me Maliaj ka përfunduar instalimi i ndriçimit publik për qytetin ashtu edhe në dy njësi administrative. Sipas kryetarit të bashkisë me Maliaj Gjole Guci, ky është një projekt i cili do të përfshijë të gjitha zonat rurale, ndërsa për ndriçimin është përdorur sistemi LED. Ne bëm një projekt të detajuar për 5 njësi administrative dhe hyrjedaljet e qytetit. Dhe sot në gjithë qyteti është ka ndryrje rrënjësore ndriçim publik dhe njësitë administrative krahas Qesarat, fshati i Lirës dhe njësia administrative Luftin, fshati i Zvor dhe hyrjedaljet e qytetit. Në përfundimin e këtij projekti është lehtësuar qarkullimi njerëzve dhe automjeteve. Mungesa e ndriçimit publik ishte një problem i kahershëm për qytetin e Memalijait, i cili është bërë i mundur me investimin e bashkisë.